Qëna përshëndetje, sot kemi temën e të ftohtave. Sot do bëjmë një çokoladë të ftohtë. Çokoladë e ftohtë gjithmonë si fillim me mas pjesën e qumshtit. Pasi hedhim qumshtin, e hedhim. Më pas e shqirojmë me 2-3 kokë rakull. Hedhim bustinën e çokoladës. Pasi do bëjmë një çokoladë të ftohtë. Pas e rrahim. Edhe e lëm këtu deri në momentin që ajo të bëhet sa më kremoze. I hedhim akull mjaftueshëm. Në momentin që ne kemi bërë sa më kremoze, e hedhim. Vendosim copa biskotej. Edhe ja ku është një çokoladë e ftohtë. Tani, pasi e bëra unë, ka ardhur rada që nxënësit ta bëjnë vetë, kështu që hidhi qumshtin nxënës Luisi. Bravo. Hidhja qumshtin aty. 2 deri në 3 kokë raku. Hedhim bustinën e çokoladës. E rrafim deri në momentin që ajo bëhet sa më kremoze. Pak më me qetësi. Nxënë si pasi mori godën, hodhi sasinë e durë të qumshtit, hodhi bustinën e çokoladës, edhe në këtë moment është duke hedhur në godën e ti, pasi bëri një kremozitet të duhur të çokoladës, tashmë e shoqëron edhe me shlak, në varësi të preferencës e klientit, pasi ka klient që në rast preferencash, i vendosim edhe disa copa biskote. Dy pipa, edhe kjo është një çokoladë e ftohtë, sipas asaj që unë ju mësova. Faleminderit të gjithëve për vëmendjen.